Me gjithë se jemi në vitin 2018, konfliktet dhe mosmarveshjet brënda familjes vazhdojnë të zhidhen forcerisht të përmjë dhunës. Episodet e dhunës mbetën betën fjaf prezente në shumë familje dursake dhe dëshmi e kësa ishte numëri madhi denoncimeve persona të personave të ndryshëm të cilët të regojnë për në komisariatet të policisë e qarku të dursit për raset e dhunës të ushtruar nga bashortet dhe bashortet, partnerët, prindrit, bit, bijat, nusët dhe ndurët, kunetit dhe virrit. Vetëm në 24 orë të fundit në Durës janë dërënsuar në Komisariatën e Policis 4 rase të reja dhune. Në të katër raset, vije tre këtë rrasë dhuna që ushtruar nga meshkuj, për katësisht bashkëshorti, djali, kunati dhe bashkëtuasi. Në të dhunur, kanë betu tre femra dhe një baba, që është rrahur nga i biri. Me gjithse numri dhe nënsimive të është shenë dërgjësimi për viktimat të dhunës në familje, a i mbetet një gosisht, një të regus mjaft negativ, se sa e pranishme është dhuna fizike dhe psikologike brënda katër mureve të shtëpisë.